Akti normativ për kompensimin financiar të kompanive që kanë fituar kontrata publike është shoqëruar me debatet forta në parlament, mes mazhorancës dhe opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi qeverinë se po kompenson kompani që kanë fituar tenderat me 99.9% të fondit limit. Por numri 2 i qeverisë Arben Ahmetaj saktësoi se 6 miliard lek do t'i shërbejnë ekonomisë pasi investimet publike janë futur në ngërç. A e dini që vetëm kohët e fundit janë 330 milion tenderime me 99.99%. A e dini ju që ndërtuasi i vilës në paj i bendit të Milva Konomit, Edi Rams, fitoi tenderin me 13 milion euro me 99.99%. Po Salilari, i cili zdiku t'i qoj parat, edhe ai me 99.99% mirëmbajtje rrugëve të jugut. Ne po injektojmë sërish në ekonomi në një mënyrë teje transparente, shumë transparente. 5-30% mund të ketë çmime të rritura edhe 127% se ka. Berisha akuzoi qeverinë se në një kohë që kujdeset për bizneset ka harruar qytetarët, duke i ftuar të gjithë të bashkohen në protestën e 7 korrikut. Nuk vjen dekreti për ata që s'kanë së blejt do të qumshtin. Nuk vjen dekreti për pensionistin që s'blen do t'ilaqet. Nuk vjen dekreti për fermerin. Ju bëjë thirë është qytetarëve shqiptarë të gjithë në protest. Të gjithë në protest të ndalim revanshin e vjedhjeve të këti grupi, që s'ka ligjas moral, që vjen me atë ditën, vjen në çdo stinë, në çdo kohë, në terë, në rësirë, në dritë, nuk ka të ndalur. Kemi mbështetur qytetarin në nevojë, kemi mbështetur familjet me shumë fëmijë, kemi mbështetur pensionistët brenda mundësive, duam shumë më shumë. Do vazhdojmë me një paketë të re nëse do jetë nevoja në vjesht, po ja u them tani që po, do vazhdojmë. Prej fillimit të krizës si pasoj luftës në Ukrainë, rritja e çmimeve dhe qasja e qeverisë në këtë periudhë të vështirë për ekonominë ka qenë në qendër të debatit mazhorancë opozit në çdo seancë plenare.